Cilat janë disa nga udhëtimet që ke bërë deri më tani, shpresa? Unë di që ti ke pasion jo vetëm alpinizmin, si dhe një lloj sporti, deri diku për ta shijuar, po ti ke shef edhe ngjitjen e majave më të larta. Pra, ky kthehet në një sport tamam sport me të gjitha rreziqet e veta. Cilat janë disa nga majat më të larta që ke ngjitur deri më tani? Po, njëra ndër ekspeditat që më me veçua dhe të ndrejtëm prej asaj, do më thonë, kanë diku shumë, është Mont Blanc në Francë, maja ma e lartë në Evropën perëndimore. Një jetë edhe si akullnaj, do më thonë, i ka rreziqet e veta, nuk e din ku shkel, ashtu se jenë akullnaj edhe nëzitësia që e bënd vetën. Më me thonë, ka që një ekspedit ekstrem e mirë, edhe që e mbaj, do më në vete, e mbaj ashtu tjesht një më dashënu me atë ekspedit. Edhe prej 2022-ës, one tani jo me interesu me ma shumë, ose më të hekin ekspeditat e tila, do më thonë që edhe majë që janë me sfiduse. Më vënd ende nuk përgjë atë limitin, se po më tërhekin gjana të sfiduse, ku mje pa adrenalin, edhe ende nuk e kom gjetë atë limitin që me i thonë vetit, hej, mjaftë se deri këtu je, po jo, jam shumë kërkuse. Pra në Mont Blanc, në Mont Blanc që e ngjitur tashmë, çfarë lartësie ka pasur e para dhe e dyta, çfarë kanë qenë vështirësitë që mund të kesh hasur rrugës dhe sa ka zgjatur ky si udhtim, pra si ngjitje? Po, me lartësi është 4810 metra, ekspedita ka zgjat 8 ditë, 5 ditë kemi qenë në malë,